Dua qojmë pa humbur kohë në një lidhje me dy personazhe shumë të rëndësishme që ka kanë bërë edhe të mundur atë çfarë neve edhe folëm këtu transmetimin e të drejtave televizive të gjithë paketës së futbollit vendas. Do të jemi me presidentin e Federatës Shqiptare të Futbollit, zotin Armand Duka, po ashtu edhe drejtorin e përgjithshëm të RTS-s, zotin Alfred Peza. Mirëmbrëma dhe shumë faleminderit që jeni sot në studio në këtë sezon të ri, pa dyshim që do tjetë knajtësi që të kemi gjithçka që keni bërë në fakt të mundur ju bashkë me skuadra tuaja. Mirëmbrëma, faleminderit për mundësi. Zoti Duka, duke qenë se kampionati nisi sot, ne pa dyshim e kemi parë edhe deklaratën tuaj, urimin formal, po do donim edhe një urim ashtu nga zemra, vetëm për rubrikën sportive. Nuk e di çfarë keni për t'ju thënë skuadrave. Sot është dita pare e kampionatit dhe si fillim unë duhet t'ju uroj edhe njëherë gjithë futbollistët, trajnerët, që për një kampionat sa më të mbar, për një kampionat me garë sa më shumë, me sa më shumë emocione, duhet t'ju uroj tifozët që ta shijojnë këtë kampionat. Dhe në të njëjtën kohë t'ju uroj edhe juve, se siç e thatë është edhe emisioni i parë për ju, rubrikën sportive, apo qoftë edhe Gertën e emisionin e saj. Faleminderit. Por në të njëjtën kohë t'ju uroj që të kemi mbarësi edhe në bashkëpunimin e nisur për këtë kampionat, dhe ta falenderoj drejtorin e televizionit zotin Alfred Peza. Besoj se kjo është një risi, por do tjetë një bashkëpunim shumë i mirë, sepse në fundit ne të dy jemi institucione publike, kjo është një televizion publik, dhe Federata Shqiptare e Futbolit ka qëllim publik për promovimin e futbolit, dhe ku më mirë se sa televizionin shqiptar do të bëjë atë, duke qënë që në ditët e para bashkëpunimi ka qënë shumë i mirë, apo dhe programi apo planet që ne kemi bërë janë goxhat detajuara, jam shumë i bindur që në përmjet sinjalit të televizionit shqiptar, cili është në çdo skajt të Shqipërisë, do të promovohet shumë më mirë, jo vetëm kampionati, unë do të bëja një korrigjim për ju që kjo quhet kampionat Abisnet Superior, sepse ne duhet të jemi korrekt në gjitha marrëdhëniet që ne kemi. Patjetër që po. Dhe jo vetëm Abisnet Superior, por edhe kampionatet e tjera. Ne kemi bërë marrëveshje dhe kemi rënë dakord që do të promovojmë dhe do të transmetojmë dhe kampionatin e vajzave, apo edhe kategorinë e parë, por edhe kampionatet e trive, sepse me televizion shqiptare dhe në të shkuarën ka transmetuar, ka qenë gjithmoni gatshëm, ka pas dyert të hapura për ta promovuar futbolin dhe për të realizuar sa më shumë misionin e ti në qëllimet publike që ka. Pra, unë në përmbledhje edhe njëherë i uroj gjithë mbarësi, uroj mbarësi thash kryesisht futbollistëve, trajnerëve, drejtuesve të klubit, tifozave, por edhe televizionit shqiptar dhe ne si organizatë federatë, si organizues të kampionatit Federatës Shqiptare të Futbollit. Mirë, doja që ta bënim të diskutim edhe në formë bashkëbisedimi midis jush, zoti Peza. Kam përshtypjen që me këtë lloj investimi sporti rikthehet një prej kolonave më të rëndësishme të radio-televizionit shqiptar apo jo? Një ambicie krejt tjetër. Më rëndësishme është që shqiptarët kanë tashmë të rikthyer në shtëpitë e tyre një sportin më të dashur që është futbolli dhe ky është një premtim i mbajtur tashmë. Ne i kemi quar stadiumet në shpinë e çdo shqiptari pasi radio televizion publik shqiptar mbulon 100% të popullsisë me sinjal dhe çdo shqiptar tashmë e ka mundësinë ta ndjekë falas. Një falënderim shumë të madh për gjithë qytetarët që e kanë përshëndetur këtë lajm dhe ka qenë një nga lajmet besoj më të mirëpritura pasi nuk shoh pothuajse asnjë kontestim si rallëherë në zhvillimet e rëndësishme që ndodhin në Shqipëri, çfarë do të thotë që së bashku me Federatën Shqiptare të Futbollit kemi bërë hapin e duhur për një bashkëpunim të duhur në drejtimin e duhur për të mirën e sportit shqiptar, për të mirën e futbollit shqiptar dhe për të mirën e gjithë qytetarëve shqiptar. Ne jemi në përmbushje të misionit tonë për të shërbyer publikut për informimin, edukimin dhe arktimin e tyre përmes produkteve tona audiovizive, sigurisht që transmetimi i kategorisë Abisnet Superiore, kategorisë parë Kupës Republikës,
dhe futbolit të femrave do të jetë një vlerë shumë një vlerë e madhe, një vlerë e shtuar në fillim të sezonit të ri radio televiziv dhe kjo është dhurata e parë që ne bëjmë për gjithë teleshikuesit tan, por edhe dëgjuesit e Radio Tiranës, pasi edhe aty do të ndjekin emisionin historik nga njëra ndeshje në tjetrën dhe në këtë mënyrë me bashkë me këtë surprizë në shtator e tutje do të kenë dhe surprizat tjera. Dhe vim vetëm pak dit pasi përmbyllëm transmitimin ekskluziv të Lore Olimpike Paris 2024, një fest e madhe sportive, një nga ngjarjet më të rëndësishme sportive botërore, ku shqiptarët kishin mundësi përmes ekraneve dhe frekuencave të Radio Televizion Publik Shqiptar ta ndiqnin dhe ta kalonin bashkë me pushimet verore dhe pjesën ndërmjet mbylljes së sezonit të kaluar Radio Televizion dhe fillimit të sezonit të ri me programe argëtuese, me programe informuese, duke shijuar disa nga garat më spektakolare të historisë së sportit botëror. Zoti Peza flitet shpesh për përmirësimin e produktit në futboll dhe padyshim mendoj që transmetimi në standardet e larta e përmirëson, e pasuron atë edhe më shumë, apo jo? Një pyetje kjo pa edhe tjetër, për Zotin Duka pa tjetër. Besoj se stafi profesional i Federatës Shqiptare të Futbollit në bashkëpunim me stafin më të mirë në botë që stafi i Radio Televizion Publik Shqiptar do i sjellin gjithë shqiptarëve një produkt me standarde më të larta profesionale, me cilësinë më të lartë të transmetimit, me komente profesionale, por edhe me analiza, prognoza dhe gjithçka tjetër në mënyrë që të gjithë të afrohen çdo ditë më tepër me sportin më popullor, por nga ana tjetër ne do synojmë që këtë bashkëpunim ta shtrijmë në të ardhmen edhe në ekipet zinxhir deri tek fëmijët, pasi në Shqipëri ka ekipe zinxhir sipas informacioneve që kam, deri në 20.000 djemtë dhe vajza që janë të angazhuara në këto ekipe, por edhe dhjetra dhe mijëra të tjerë që e kanë pasion dhe e ndjekin futbollin ashtu siç të gjithë shqiptarët e ndoqën edhe ekipin tonë përfaqësues në finalet europiane Gjermani 2024, kështu që kjo është një fest sportive për gjithë dhe gjithë janë të ftuar që ta shijojnë dhe të marrin pjesë. Ne do mundohemi të bëjmë më të mirën tonë nga pikpamja profesionale dhe nga pikpamja e standardeve që na kërkohet, por dhe që e meritojnë shqiptarët. Një lajm shumë mirë besoi ky Zoti Duka, pasi un kam vënë re që në vitet e fundit ka një lloj investimi të rëndësishëm sa i takon futbollit të fëmijëve, kështu që nëse do të përfshijmë edhe ekipet e moshave, padyshim që kjo inspiron të gjithë fëmijët të luajnë sa më shumë futboll. Çfarë është edhe qëllimi i Federatës Shqiptare të Futbollit apo jo? Ja, duke u kthyer ka ajo që tha në fillim, bashkëpunimi me Radio Televizion Shqiptar të jep shumë shumë mundësi për të pasur shumë gjëra të reja në mënyrat e transmetimit, në cilësinë e tij, do ketë vërtet detaje teknike që do ta bëjnë akoma më atraktiv për teleshikuesin transmetimin e kampionatit, qoftë me le të themi me kamerat e varit apo me pamje më të mira dhe me më shumë cilësi të prodhimit të sinjalit, do të vendosen dhe detaje të tjera, pra do të jetë një produkt akoma më i mirë çdo ditë, më shumë teknologjia zhvillohet dhe me televizion shqiptar ne kemi mundësi të implementojmë gjitha këto dhe besoj se do kemi një produkt shumë të mirë për teleshikuesit. Është shumë e rëndësishme që bashkë me televizion shqiptar ne do të promovojmë dhe futbollin e fëmijëve, sepse në fund ky është qëllimi jon, që të kemi sa më shumë fëmijë që ushtrojnë, që praktikojnë dhe luajnë lojën tonë, dhe promocionin e përmjet televizion shqiptar këtë do ta ndihmoj shumë. Sot Shqipërisë, për ta korrigjuar atë që tha drejtori, janë rreth 23.000 njerëz që luajnë futboll, ka mundësi akoma më shumë dhe kjo arrihet jo vetëm nëpërmjet promocionit, jo vetëm nëpërmjet shembujve pozitiv, por edhe nëpërmjet përmirësimit të kushteve që ne i kemi paralelisht si sfida apo si prioritetet punës tonë. Mirë, doja të ndalemi pak tek abisnet superiore, tek formula e cila duhet themi është shumë diskutuar, Final Four. Ka pasur pretendime që lidhen edhe me zbehjen e kampionatit nga kjo formulë, po edhe me një lloj distancimit të tifozëve.
Nuk e di nëse keni reflektuar diçka duke gjuar këto lloj pretendimesh, dhe cilat janë edhe argumentat që ju kanë bërë dhe ju kanë shtyrë që të vijojmë me këto lloj formule. Çfarë ka kjo formulë të mirë që na bën të arrisim këtë produkt pra? E mira është, do më thënë, vërtet qëllimi i kësaj formule apo kësaj skeme lojë është për të krijuar sa më shumë emocion apo në një lloj mënyre si thuhet edhe në gjuhën e spektakleve më shumë suspans. Pra vërtet kemi surpriza në fundit e kampionatit, gjë që të bëjë akoma më shumë njerëzit që ta presin me emocion apo me kuriozitet përfundimin e tij. Që nuk është se është vetëm ky lloj kompeticioni që përfundon me një Final Four. Edhe nëse do shohim Champions League-n fillon me grupe, pastaj me eliminime dhe përfundon me një finale. Kështu që ky kampionat mendoj që duhet bëhet më interesant. Ne kemi bërë një ndryshim pas shumë vitesh me një kampionat me 4 faza për të pasur si thash më shumë emocion, më shumë ndeshje dhe më shumë përgatitje për skuadrën. Dhe që të shohim rezultatin e tij, ne nuk mund të themi që nuk mund të presim që rezultatit të vi në një kampionat, por duhet të presim më shumë sa një apo dy kampionate për të parë rezultatet pozitive që vërtet unë kam shumë besim që do t'i sjelli kjo për mund. Na duhet durim pra për t'i marë frytet kësaj skeme. Mirë, gjithmonë na lindë një të pyetje të paktën në këto 4-5 vitet e fundit në raport me ligjin e sportit, sepse premtimi ka mbetur aty, por nuk e dim nëse jemi diçka më afër për ta realizuar tashmë, paktën në kontakte që ju keni pasur me qeverinë. Jo, unë uroj siç fillua mbarë me televizionin shqiptar transmetimin e kampionatit, që për mua është një hap vërtet pozitiv. Të vazhdojmë këtë gjatë këtij kampionati të realizojmë edhe të shumë pritur ligjin e sponsorizimit, gjë që do të japë një frymarrje ekonomike jo vetëm klubeve profesioniste të A-Biznes Superior, por të gjithë skuadrave të futbollit, por edhe skuadrave apo individëve sportiv në Shqipëri. Nëse do shohim komshit tan Kosovën dhe jo më lart, shohim që ka goxha zhvillime pozitive, kampionati atje është bërë interesant, klubet në kompeticionet europiane kanë pasur rezultate të mira, gjithashtu edhe në lojërat olimpike patën rezultate të mira dhe vazhdojnë të kenë shumë më shumë masivizim të sportit. Pra, ato e kanë ligjin e sponsorizimit, të njëjtin gjë që kërkojmë dhe ne, dhe unë mendoj që jemi në rrugën e mbarë, kam shumë besim që do të mbështetemi qoftë nga qeveria dhe parlamenti për ta realizuar dhe për t'i dhënë vërtet frymarrje ekonomike e sportit në Shqipëri. Zoti Peza, po ashtu një opinion do donim për ligjin e sportit, ju pa dishim jeni drejtori përgjithshëm sot i institucionit, po edhe një gazetar i vjetër, kështu që mund të na thoni diçka për këtë temë që mbetet e nxehtë në raport me futbollin shqiptar. E vetëm e gjë që mund të them është për të mos hyrë në teknikalitete që i takon presidentin e federatës, që do të ishte mirë që në ligjin për sportin të përfshihej drejta transmetimit të ndeshjeve të ekipeve kombëtare në radio televizion publik shqiptar, që edhe ato shikuesit, dëgjuesit tanë të merrin falas dhe të gjitha kompeticionet, qofshin europiane apo botërore, jo vetëm futbolli, por edhe në sportet e tjera, të transmetoheshin përmes valëve dhe frekuencave të radio televizion publik shqiptar. Padyshim, ky besoj është edhe urimi i të gjithë shqiptarëve që të ta ndjekin aty ku kanë shtëpinë e tyre, falas në standardet më të mira dhe ashtu sikur se e meritojnë. Apo jo, zoti Duka? Nuk besoj se ligji i sportit do të parashikojë edhe transmetimin apo detyrimin e kampionatit, po pse jo, nëse do të thënë parlamenti dhe qeveria vendos, padyshim duhet vendosin dhe buxhete për të përballuar të drejtat e transmetimit e ekipeve kombëtare, sepse sot të drejtat e transmetimit e ekipeve kombëtare janë të centralizuara për gjithë Europën dhe nuk menaxhohen nga federatat nacionale, por menaxhohen nga Federata Evropiane e Futbollit. Mirë, në gjithë këto vite në futboll, unë mendoj që padyshim jeni bërë edhe pak ekspert i lojës, që doja edhe një përshtypje të fundit, qoftë edhe një bas në këtë
fillim sezoni, kush është skuadra që do ta fitojë Abisnet Superioren? Kampionati nuk ka filluar akoma, janë luajtur vetëm dy ndeshje, akoma nuk kemi parë se çfarë vërtet kanë bërë ekipet gjatë merkatos verës, çfarë kanë bërë gjatë përgatitjeve dhe si do sillen ato në fushë, se vërtet në letër mund të kesh bërë, le të themi, blerja apo prurje interesante apo kualitative, po varet se si do të rezultojnë ato në fushë. Kjo që kampionati është shumë gjatë, shumë. Prandaj edhe e quajmë bast, një përshtypje fillestare, ëh. Të flasim sot, që kemi parë thash vetëm dy ndeshje. Ignatia ka filluar mbark, është kampioni në fuqi për të sfiduar nga skuadrat e tjera. Unë mendoj që ky kampionat është ka kompeticion, ka patur kompeticion vitin e kaluar, por edhe para tij, dhe është e vështirë që ta përcaktosh. Kampionati jo ndahet në ditën e fundit. Zotit Peza, po për ju, ndosha në nuhatje në një tifozi që e ndjek regullisht kampionatin? E vetëmi basë që mund të vejë është që Radio Televizion Publik Shqiptar të bëjë gjithçka që të jetë në lartësinë e pritshmërive të opinionit publik shqiptar për të plotësuar të gjitha pritshmëritë e tyre pra nga ana profesionale në mënyrë që të gjitha ndeshjet që ne do të transmetojmë dhe të gjitha eventet e tjera sportive, por edhe të gjitha programet të jenë në lartësinë që meritojnë shqiptarët, qoftë nga pikpamja profesionale, qoftë nga gjeografia, shpejtësia dhe saktësia e mbulimit, dhe qoftë edhe nga cilësia e tyre. Pra mundohet që të kemi dy kampion, një skuadër dhe RTS-n në fund të sezonit. Ky është një produkt i përbashkët, kështu që do duhet të kemi kampion. Gjithë kemi një produkt sa më të mirë, kemi një kampionat me nivel dhe një transmetim mirë. Gjitha bashkë kompletojnë produktin që ne duhem që ti transmetojmë mirë. Mirë, ju falenderoj shumë të dyve dhe sigurisht urojmë një sezon të mbarë për Federatën Shqiptare të Futbollit, padyshim për të gjitha klubet dhe për shtëpinë tonë, për RTS-n. Faleminderit juve, faleminderit edhe njëherë drejtorit Alfred Peza. Faleminderit. Edhe njëherë kampionat sa më të mbar, bashkëpunim sa më të frutshëm. Faleminderit. Faleminderit. Një falënderim edhe unë për zotin Duka dhe stafin e tij profesional që mundësuan të arrinim këtë marrëveshje dhe sot të startonim këto transmetime. Faleminderit. Punë të mbarë.